Përshëndetje. Përshëndetje, unë jam Igena dhe sot kemi një vlog të ri. Ne ka pak shemi ngritur, hëngre më gjezin. Tani do bëjmë do një punë të vogël edhe më vonë do të bëjmë gati. Sepse do ikim në Tiranë të marim motre. Por, ne që motra vjen pak vonë, kështu që ne do dalim. Nuk e di ku do shkojmë. Basi shkojmë pak tek kopshti zoologji. Sa drola është rritur tani edhe i nje pak më mirë kafshët. Ose shkojmë në një qendër tregtare. Po, më shumë varet nga koha, në qoftë se do t'jetë koha mirë. Edhe, kështu. Do bëjmë gati tani, do shtri pak flokët, po këtë ja u kam treguar një mirë, kështu që do ju le disa pjesë që kam filmuar dje, se do lëm pak tek lodrat, edhe doja në fakt ta fillova që dje e vlogu, por që si gjithmonë nuk e fillova, edhe do ju le tani ato sa të shtri flokët unë të vishem, edhe më pas do bëjmë gati. Topi verde. Bravo. Pide. Bravo. Sa po unë isëm, nuk ju tregova asgjë kur u bëm gati, se kuptoni ju. Me vrap andej, me vrap tej. Tani kemi ndaluar të marrim disa gjëra për Adrolë, të Derosma, që ti ketë për rrugën, edhe do nisemi më njëherë pastaj për Tiranë.
Machina. Vedeți semnul meu, baba? Vedeți semnul meu, vedem cap. Ia, du. Să coi mui cum. Haide, adrola. Haide să dovedem ce coi mui cum. Haide. Mere. Nu să ia. Nu limbrilă. Nu să ia limbrilă. Duan tahan. Hă? Duan tahan basă. Duan tahan. Po prandai vin kshu ato. Ia. Ia. Ne ka pak që kemi ardhur. Tani sa po erdhëm te kopshti zoologjik. Në fakt kemi vajtur deri në gjysmë, por që dhe është vërtet shumë shumë bukur. Tu është hera e dytë që vim, unë ja u thash që është hera e dytë. Adrola është fiksuar të hedhi ato gurat te kjo lumje. Liqen, çfarë është kjo? Sot pas ka shumë njerëz, besoj nga që është edhe shtunë. Eu să te faci așa. Mai întâi să-i duc până unde? Ce bun bine după, ha? Ia, drăla, haide și cu niște vocicăl.
ce te duci? Ia du-l-a, ia du-l-a, ia. Și cum? Kush është aty, Ariu? E du. Sa i ma. Tutto diretto.
tu. Nisi gjithmonë në fund për të bërë edhe mbylljen e videos. Por më përpara do ju flas pak si ja kaluam e të tjera e të tjera. Ju kam folur që kur ishim tek kopshti zoologjik, kemi ndenjur aty rreth një orë ndoshta, derisa pam pak kafshët, luajti pak kontrola, edhe pastaj shkuam tek qendra tregtare Emerald, se donim të shkonim tek ai dyqani për fëmijët, dyqani, një nga dyqanet më të mëdhej në Ballkan, më duket se është. Ishte vërtet shumë i madh. E na pëlqeu shumë. Mori Adrola këtë unikorni, edhe kjo ishte 10.000 lekë. Çmimet kishte edhe lodra ekonomike, kishte edhe lodra super të shkrenta, pastaj që për mendimin tim disa nuk ja vlenin, por që rëndësi ka kjo. Mendimi im në fund të fundit. Jo, pastaj shkuam tek kandilorave, që me sa duket edhe ajo ishte dyqanit, pjesë e dyqanit, sepse kur futesh aty, të jemi këto çorape, që duhet i blije normal, edhe këto lexon Handis. Një palë për Adrolën edhe një palë për mua, sepse kushdo që të futesh aty, duhet të kishte edhe çorape. Këto janë siç i kemi pasur veshur atje, vetëm thjesht i kam lëshuar unë këtu që edhe t'ja u tregoja. Po shruam tek krykandi lodrave, pastaj pashu ndyshanit me 1.3 euro dhe normal që do futesh në unë, sepse doja të shikoja çfarë kishte aty. Kishte më shumë gjëra se sa ka ky dyqan këtu në fjer, por që ne nuk morëm shumë, morëm disa. Si filli morëm këtë, që ishin 3 vezë këtu, nga këto për fëmijë me surprizë brenda. Edhe këto 3 vezët ishin 1.600 lekë. Në dyqan është një vezë diku tek 1.000 lekë besoj, kështu që këto ishin pak me ekonomi. I ka hapur Adrola, të treja, thjesht për t'i marrë vezën brenda, se jo se kam marrë çokoladë. Pastaj morëm këto, që dhe këto i kemi ngrënë, ishin lëpirëse. Kishe 25 këto brenda dhe ishin 1.600 lekë, kështu që edhe këto me shumë dhe vendi, sepse një lëpirë se ka shkuar 300 lekë, kështu që tjetër mori edhe Adrola këtë loje, që është interesante, ka luajtur, duhet i vendosë shto të këndi i tyre. Të lezeqme, të këtë gjambo, ndoshta mund të gjenje 3.000 lekë të kushte aty, thjesht 1.600 lekë. To, pastaj nuk është të shkuam diku tjetër, sepse edhe qendrat mbylleshin se ishte pak vonë, në orën 9:30, kështu që shkuam tek aeroporti për të pritur motrën. Nuk e dini që se ja u thash në ndonjë pjesë të videos që do shkonim të prisnim motrën në aeroport. Shkuam, e morëm motrën edhe u kthyem në shtëpi. Kaq, sot është dita tjetër sepse dje kemi ardhur shumë vonë edhe thjesht donim të shtriheshim të flinim. Kështu që tani do bëhe edhe mbylljen e videos. Shpresoj shumë që kjo video të ketë pëlqyer. Edhe shihemi në videon tjetër. A se arrova. Mos harroni të bëni një like, një koment, një share, një subscribe. Sepse mua më ndihmoni shumë. Tani bye.